Kjo që bëjnë këta, që nuk shkojnë tek njëri tjetri, që ku diun merren jo kush është gjeli që këndon më fort apo më bukur. Ky problem nuk është marrë. Kjo më duket që nuk. E dyta, problemi tjetër që ka opozita është incinerator të zbardhja çështjes. Çfarë është debati jon? Problemi tjetër. Problemi tjetër. Problemi tjetër. Kush jemi unë? Unë jam. Ju që po analizoni më pse kam person që mos më personale. Unë këtë vëre, konstatoj, mund ta kem gabim, inshallah kam gabim. Ora zotëri, ti po më thua mua sot. Shikoj. Jo nuk kishit bashkë PD-n, ku ajo ishte një aktivitet e fakt mbi partit, pra jo me struktura partisha para. E dyta, në shtatë kori kishim gjithë bashkë. Si pas struktura, pas struktura është kërdi vëtje. Ore ishte thirje për qytetarë për pavën e krimit. Thirje, o zotëri, për pavën e krimit. A bërë thirje PD-ja për të vetë. Po mi më rrego për pavën e krimit. Demokratët janë qytetarë ata? Po pa tjetër.